Një aksident komunikacioni ndodhur mbrëm në fshatin Kasaj ka rezultuar me një vdekje dhe një person tjetër të lënduar. Të dy personat janë dërguar në emergjencën e spitalit Isa Grezda në Gjakov, ku sipas doktorit Fisnik Vula, njëri person ka ardhur pa shenja jete, ku është konfirmuar edhe vdekja, ndërsa tjetri pas trajtimit të marrë është jashtë rrezikut për jetë. Një person është lajmëruar që ka qenë pa shenja jete, ndërsa një person tjetër është me një politraum, me lëndim të kokës, lëndim të gjoksit dhe të boshtit kurrizor. Për fat mirë gjendja e tij është jashtë rrezikut për jetë, janë bërë gjitha ekzaminimet e mundshme, me analiza laboratorike, me ekzaminime klinike, është bërë edhe tomografi kompjuterizuar, ku kem pa që kem të bëjmë me një thyrje të dy brive dhe një unaze të shtyllës kurrizore, unazes lumbare. Ndërkohë, në raportin e policisë së zonës ku ndodhi aksidenti, konfirmohet se aksidenti ka ndodhur në fshatin Kasaj të Tropojës, pasi makina në të cilën po udhëtonte ka rënë në humner. Viktima është dërguar pa shenja jete në emergjencën e spitalit Isa Grezda në Gjakov, thuhet në raportin policor.